Rritja e numrit të turistëve në sezonin e verës shoqëruar edhe me një shtim të ndjeshëm të aksidenteve në Shqipëri. Në muajin korrik janë shënuar 146 ngjarje, nga të cilat ka pasur 9 viktima dhe 183 të dëmtuar. Ndërsa në 7 muaj, vdekshmëria në aksidentet rrugore është 9.2 për 100 aksidente nga 16.8 që ishte në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërsa nga 653 aksidente të vitit të shkuar, numri shkoi në 913. Tirana mbetet qyteti që ka më shumë raste, e ndjekur më pas nga Durrësi dhe Lezhë, që janë edhe qytetet me rritjen më të madhe të pushuesve. Instat bën të ditur se 91% të rasteve ka ndodhur si pasojë e sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grup mosha 25 deri në 34 vjeç, duke zënë 23.3% të numrit të aksidenteve gjithsej. Dita e mërkurë ka shënuar 1/3 e ngjarjeve, ndërsa e India ka rezultuar edhe më e qetë. Për të menaxhuar trafiku në sezonin e pushimeve, policia ka kaluar në gatishmëri të plotë duke vendosur efektiv në kryqëzimet kryesore, ndërsa edhe numri masave të vendosura është shtuar ndjeshëm. Vetëm në një javë numërohen mbi 22.000 gjoba, e po ashtu rreth 50 drejtues të mjeteve janë shoqëruar në komisariat për shkak të shkeljeve të bëra apo edhe për konsumit të alkoolit.